Olsa Muhamedi dhe Bora largohen nga emisioni dashuris, ja kush do t'i zëvëndësoj. Ndryshimet reja pritet të ndodhin në Top Channel dhe konkretisht në emisionin e dashuris. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. U nisë si fillim në një rubrik në Ediel, por u kthye në emision më vete nga Olsa Muhamedi. Sezoni i dytë ishte mjaft i suksesshëm dhe pse pati jo pak skandale, por më pas emisioni u bë përsëritës dhe pati akuza të vazhdueshme për skenar. E me se duket këto kritika që kanë dëgjuar sepse burime bëjnë të sigurta se vetë Top Channel po rinovon çdo gjë. Sipas tyre, Olsa Muhamedi do të largohet dhe produksionin e merr në dorë vet Lori Hoxha. Ka shumë shanse që emisioni do të ngjasojë me formatin origjinal të Uomini e Done, nga ku u frymzua fillimisht. Të njëjtat burime bëjnë të sigurt se Lori Hoxha do të vi si producente dhe si prezantuese në vend të Bora Zemani do të vi Ori Nebiej. Këto ndryshime duke mjaft premtuese duke shpresuar një rritje të nivelit. Pasi marri parasysh ofendimet apo zënkat mes konkurentëve apo dhe opinionistëve. Të gjitha këto dëmtuan imazhin e një emisioni plot potencial që kishte si synim dashurinë, por vetëm dashurinë nuk pam. Lori Hoxha është trashëgimtare Top Channel dhe tani që është rikthyer, jemi të sigurt që do ta bëjë më të mirë për ëndrrën e babait të saj.